Dy persona u mbënjetën në aksidente rrugore përgjatë 24 orëve të fundit. Mikel Marashi, 47 vjeç, po udhëtonte me motocikletën e tij në superstradën Lesh-Shkodër, ku përplas nga një makinë në vendin e quajtur Kryqëzimi i Gocajt. Goditja ishte e fortë e përpasoja i mbeti i plagosur rënd. 47 vjeçari u soll për trajtim të specializuar në spitalin e traumës, por nuk mundi të humbjetoj plagëve. Superstrada Lesh-Shkodër është një ndër akset më të rrezikshmet në veri të vendit, ku mungesa e ndriçimit është një prej shkaqeve të përplasjeve fatale. Tjetër aksident me vdekje ndodhi në Kruj në vendin e quajtur rreth rrotullimit i Thumanës. Një këmbësor u përplas bus rrugës nga një makinë. Dy viktimat e mbrëmjesë të martës e çojnë në 10 numrin e personave që kanë humbur jetën në aksidentet rrugore në javët e para të 2022-shit. Shkelja e rregullave të qarkullimit vlerësohet nga ekspertët si shkaku kryesor që po përgjak rrugët e vendit. Problemet me infrastrukturën në disa akse janë një arsye tjetër.